Mirë po, cila është fshetësia për nëzitjen e këti civilizimi dhe arritjet shkencore? Fshetësia potenciale është në parimet e përhershme të cilat i përmban shëriat e islam. A. Kjo është se islami është fe e shpirtërores dhe materiales, fe që ka regula për këtë botë dhe botën tjetër, ka regula për adhurim, ibadet, për bashkëekzistencë, ligje shoqërore dhe regula për sistemimin e kësaj jete. Këto janë gjurmët e qarta për formimin e civilizimit njerëzor. Moto për këtë është, dhe me atë që të ka dhënë Allahu, kërko ta fitosh botën tjetër, e mos e lër mangët atë që të takon nga kjo botë. E kur të kryhet namazi, atër shpërndauni në tokë dhe kërkojeni baktit e Allahut. B. Nga se islami fton për barazi njerëzore, për ndërtimin e civilizimit njerëzor ka kontribuar se cili që është futur në nënflamurin e islam, pa e shikuar raca, ngjyra dhe gjuha e tyre. Moto për këtë është ajeti, s'ka dyshim se tek Allahu, më ndershmi prej jush, është ai që më tepër është ruajtur nga të këqijat. C. Nga se islami është fe e sinqeritetit dhe njoftimit me të gjithë popujt dhe fiset, ndërsa moto e kësaj është fjala e Allahut. O ju njerëz, vërtet ne ju krijuam për një mashkulli dhe një femre, ju bëm popuj e fise që të njiheni ndërmjet vetit. Bazuar në këtë thirrje të sinqertë të muslimanve ndaj të tjerëve dhe marrjen e të mirave nga civilizimet e popujve, nga kjo te muslimanët u zhvilluan njohuri të gjëra në të gjitha aspektet prodhuese, tregtare, bujqësore dhe teknike, ndërsa të gjitha këto civilizime shkrihen nën petkun e islamit, ashtu që civilizimi arrin gradën më të lartë të tij. Q. Nga se islami është fe e përhershme dhe e përshtatshme, për çdo kohë e në çdo vend, kjo fe është e përhershme, sepse ka zbritur nga krijuesi i gjithë botëve, është ligji përcaktuar nga gjykatësi më i mirë dhe se i plotëson nevojat e njerëzimit në çdo kohë e në çdo vend, i ofron njerëzimit ligje të gjalla dhe të përsosura përderisa të ekzistojë jeta në këtë botë. Moto për këtë është fjala e Allahut. A ka gjykim më i mirë se ai i Allahut për një popull që bindshëm beson? Mjafton ajo që Islami është madhështor dhe i përhershëm, e që dëshmohet nga disa njerëz të mëdhenj perëndimor. Ja se çfarë thot filozofi anglez Bernard Shaw. Vërtet feja e Muhamedit është fe që meriton konsiderat të madhe, pasi që feja e tillë është fe gjallërisë dhe aktivitetit, është feja e vetme që i zotëron të gjitha mundësitë për të përballur me ndryshimet e jetës. E shoh se është obligim që të thirret Muhamedi si shpëtuesi i njerëzimit, sepse vërtet sikur sot dikush ta udhëhiqte botën, sikur bëri dikur ky njeri, atëherë do të zgjidheshin të gjitha problemet e kësaj bote. Doktor Rizuku Insabato thotë: "Sheriati Islam i ka tejkaluar të gjitha ligjet europiane dhe gjithashtu është sheriat që i ka dhënë botës ligjet më të shëndosha, më të bazuara." Dietari Shproli, dekan në Fakultetin e Drejtësisë së Universitetit të Vjenës, në një simpozium të drejtësisë në vitin 1927 ka thënë: "Vërtet njerëzimi duhet të mburret që kanë pasur një person nga lloji i tyre si Muhamedi alayhiselam, se ai ndonse analfabet ka mundur që para 14 shekujve të sjellë ligje të tilla që ne europianët do të ishim më të lumtur sikur t'i arrinim t'i bënim disa ligje të tilla dhe pas 2000 vjetësh. Kan ardhur pejgamberët me argumente e kjo ka kaluar, e ti na ke ardhur me diçka të re e të përhershme. Argumentet e ti sa kohë që kalojnë më shumë ato ripërtërihen. I zbukuron ato argumente bukuria e lashtësisë së tyre." D. Sepse islami është fe që e ka obliguar mësimin qysh nga mosha e re, madje gratis, duke mos bërë dallime ndërmjet shkencave të shëriatit e shkencave të tjera, përveç se ka shikuar se për cilën shkencë ka më shumë nevojë. Për faktin se feja islame e ka bërë obligim mësimin qysh nga mosha e re, do t'i përmendim disa hadithe. Ibn Majah transmeton nga Enes ibn Maliki radiallahu anhu se i dërguari alayhiselam ka thënë: "Kërkimi i diturisë është obligim për çdo musliman,
Në transmetimin e këtij hadithi nga Muslimi përmendet se obligimi i mësimit i përfshin si meshkujt ashtu edhe femrat. Tebaraniu transmeton në El Kebir nga Al-Kamaja, nga babai i tij, nga gjyshi i tij, se ka thënë i dërguari alayhis salam, ka mbajtur një fjalim një ditë dhe i ka lavdëruar disa grupe të muslimanëve për të mira, ndërsa pastaj ka thënë: "Si është puna me njerëzit që nuk i mësojnë fqinjet e tyre? Nuk i këshillojnë ata, nuk i urdhërojnë në të mira, nuk i ndalojnë nga e keqja, po si është puna me ata njerëz që nuk pranojnë të marrin mësim nga fqinjet e tyre? Nuk marrin këshilla nga ata, nuk i pranojnë urdhrat për në të mira dhe nuk pranojnë të largohen nga ato që i ndalojnë. Për Zotin, njerëzit do t'i mësojnë fqinjet e tyre, do t'i këshillojnë ata, do t'i urdhërojnë në të mira dhe do t'i ndalojnë nga të këqijat. Po ashtu, njerëzit do të mësojnë nga fqinjet e tyre dhe do të këshillohen me ta. Përndryshe, unë do të kërkoj që t'u shpejtohet atyre dënimi." Për të gjithë ju prindër që do doni të mësonit më shumë metoda rreth edukimit të fëmijëve tuaj, vjen libri më i ri Edukimi i fëmijëve në Islam, shkruar nga autori Abdullah Nasi Ulvan, një ndërthurje mrekullueshme mes realitetit shoqëror, fesë islame dhe edukimit të fëmijëve. Bëjeni tuaj këtë libër duke porositur tani në faqen free.swiss ose në numrin +41 79 46 95 036.